Vetëm tre ditë në ndajnë nga festa e Bajramit, ndërsa tregu i kafshëve në qytetin e Gostivarit ishte i stërmbushur me kafshë të dedikuara për kurbana, por i zbehtë për nga numri i blerësve. Qytetarët të cilët kanë bërë niyet për të bërë flijim të kësaj natyre, aty kishin zgjedhje të madhe. Çmimet fillonin nga 90 euro e më lart, varësisht nga madhësia e kafshës. Blegtorët thonë se krize ekonomike e shkaktuar nga pandemia me koronavirusin si dhe mosardhja e mërgimtarve u ka shkaktuar dëm të madh, ndërsa u ankuan edhe për çështjen e subvencioneve nga ne shtetit. Pa çmimet për mu më duken shtrenjtë, për mu se unë jam këtu, a Gurbeqiu kur vin ai spet çmimaj, ai 100 euro, 100 euro e merë, a për mu 100 euro shumë, 100 euro sa sigur me qonë 1000 franga. Ajo është, normal. Pa edhe kemi vendosë dhe morim të therim një kurban. Allah i kabun. E, i përshëndes të gjithë gurbeqit, a? Si ju duke në shmimet? Pa, si të ta merë, nuk janë të që jemër. A vendosët do e merë një? E morëm një. Po shmimet neve që bjim në duke në shtërend. Tine që shesin në duke në lirë. E ndë e dëshikojmë, se kemi vendosë. Pra pa unë kom një vlanë Zvicra, im ka porositë. Bërë një telefonat me atë, që është do thotë, atër dhe vendosin. A therë një për gjdo vitë kurban? Për gjdo vitë kemi therë. Pa mirë, nuk janë shumë, në. 150, 120, 140, mirë. Kjo Gurbeqiu, pa në gjdo. Gurbeqit e bëjnë atë blerjen e kurbanave, pa Gurbeqit e bëjnë dhe gjithë, pa ne jemi gjithmonë edhe kunder Gurbeqive, kur vinë atë mui, dhe me thonë, jemi kunder atine. A pa to është, s'ka asë gjion këto. Edhe qyteti si qytet, përke i mbilin të qanët e të gjitha kurbanas shiten, dërisa s'ka gurbeqit, pa gurbeqit s'ka asën. Ne kemi dalë për ble kurban. I pat pak qmimet si? I pam qmimet, qmimet nuk janë shrenta, qmimet janë dvoliqme. Veç, blerë s'ka pak. Unë e vendosa dhe mara njani. Këtë fushën e pologut të e kanë majtë kurbeqarët më shumë, ha? Tash ata nuk vinë, edhe nuk, lesa ata nuk vinë, po edhe shteti vovun shpijin këtine, si va ka vun komën fit, edhe nuk u dzën e sinjë të qelin. Duke marë parasysh vlerën e kurbanit, nuk duhet bërë pazar me çmimin, por të sakrifikohet më e mira. Me gjitha të, është gjendja financiare e qytetarve cila nuk premton shumë, edhe krasë dëshirës për të ruajtur traditën e therjes e kurbanit për çdo vit. Ska hiç shitje nuk ka, asë një nuk bje se nuk ka, se krize modhe. Shteti isto neve në shkjelen me këtë pohun, thot për subvencija, thot, na 2018, 2019 dhe të mi t'kish prap. Si t'ja t'kimi prap ne ati? Re ne kemi troshake. Me që shdi imajmë të, gjathi jo, shjerat jo, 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 kurbona ska. Ska që si shqip një vetë. Ju sa kurbona keni për qitë? Di qinë kom. Edhe sa keni shqitë dërëm sot? Hiç asens kom shqitë. Si e shqip një vetë, krize modhe, zbje ku zho. Me blerjen nuk ka thosh se hiç. Çmimet, sikur kanë qenë qira vite, çashtu janë çmimet. Sa keni një kurban? Prej ku fillon çmimi? Po, çmimi fillon dhe kumpi 90 euro, deri në 150 euro. Ama blerje, s'ka kur gjo. Po, unë kom fillu pi gje, që sot, sa është ora, gati 12, që 11 ora, ala kom shetu në dy kurbanë. Në vitet qera, diku para 3-4 vitesh, bo një farofere që janë smunat dhe në kjo që ajo, ishte që ke njojta punë, tash pas mundje ke njerëzit, që se dini vetë, fjalla që pandemija, korona, thonë, ere, që ajo është. Allah se këna bo seftë. Shmimet si i keni? Për shmimet, zavisi si më të malit. Prej sa fillojnë? Fillojnë pim 90 euro, 180 euro, 200 euro, matë mdhejtë. Varet. Ka interesim populli, po mbi gjitha kjo epidemia e bën vetën. Ato gurbeqare që sebep pandemis nuk kanë ardhë. Po mbi gjitha ka interesim. Po ka shumë, jom paraqit shumë shoqata të cilët marin kurbane kështu që nuk i plotësojnë kushtet, me çmime shumë tulta, mbi gjitha to në hupin vlerën e jonë blektorë. Se thonë viruzi, ta që kanë zirën së puntinë edhe në ka kanë zirën së puntinë edhe në, e poplë i frigohen. Gjdo njëri me shibe e frigohen.
ta shtonin e prap rrug policuare. E për rrug policuare se ta bush kush do të vjetet more kurban. Edhe në këtë situat, dikush ka qenë më me fat, me dhjetra desh dhe dele të dedikuara për kurbana tash më kanë arritur në shtëpite pronarve që do të bëjnë këtë loj sakrifice në emër të afrimit me Zotin e botëve. Tregoj drejtën, unë elhamdulillah i kom shetë kretë, që kanë marë pinë shpesë, s'ka nevojë dalë në pazar. Pri ka jeni ju? Pri Valindolli. Pri Valindolli. Po. Sa kurbana i keni shetë? Djerë tash kom shetë 70. Kome në një 13 copën, ato jonë qëtë me. Ndryshe, akti i therjes së kurbanit e ka gjenezën nga kohë profetit Ibrahim. Njëndër kushtet që kafsha e cila dedikohet për kurban, është që të jetë në gjendje të mirë shëndetësore dhe që të mos ketë mangësi fizike. Prerje kurbanit është një lloj vepre e çmuar për Zotin, andaj të gjithë muslimanët të cilët kanë mundësi materiale, gjatë festës së këtij bajrami presin kurbana.